Përshëndetje nderuar miq, ja ku jemi sërish në emisionin ton Realitete Ekonomike. Kësaj radhe duam të flasim për një aktivitet të ditëve të fundit dhe pikërisht publikimin për të gjithë qytetarët, por edhe për vendimmarrësit publik në nivel qendror dhe vendor për të gjitha bizneset të Shqipërisë, sipërmarrjet e ndryshme entitetet të dhënave të numërimit kombëtar të popullsisë dhe të banesave, quajtur ndryshe si censi 2023, i realizuar në tetor në dorë të vitit të kaluar. Për këtë kemi ndenjë të kemi një nga specialistët më të mirë të fushës, sidomos të politikave zhvillimore në nivel vendor, por jo vetëm, dhe pikërisht zotin Agim Axhimali, drejtori i Institutit për Bashkitë. Zotin Axhimali, përshëndetje mi së ardhë. Faleminderit juve. Zotin Axhimali, sikurse e përmendëm në hyrje, Instituti i Statistikave publikoi pak ditë më parë rezultatet e numërimit të popullsisë banesave, të quajtur Census 2023, realizuar në muajt pikërisht tetor në dorë 2023. Pse është e rëndësishme në gjykimin tuaj për ekonominë, por edhe për mbar shoqërinë tonë, ky numërim, ky aktivitet dhe treguesit që rrjedhin prej tij? Së pari duhet të theksoj që është i lajmi mirë që më në fund u botua ky census dhe shqiptarët, institucionet, kërkuesit, organizatat, bashkitë, qeveria, parlamenti, por edhe institucionet ndërkombëtare kanë disa të dhëna për cilën mund të referohen Shqipërisë për format e tyre të bashkëpunimit. Është shumë i rëndësishëm sepse bazuar mbi këto të dhëna, të gjithë institucionet shqiptare orientojnë zhvillimin, orientojnë veprimtarinë ekonomike, orientojnë politikat në fushat të ndryshme, orientojnë vendimmarrjen, orientojnë zhvillimin, planet e zhvillimit, strategjitë e zhvillimit kombëtare, rajonale dhe lokale. Pa këto të dhëna, çdo plan, çdo hartim, çdo bërje politike dhe çdo ekzekutim i politik bërjeve në të cilat do nivelet të qeverisjes, qoftë qendrore apo lokale, sigurisht do ketë mangësi. Ndaj është një moment i mirë, jemi në mes të vitit edhe kalendarik edhe buxhetor, jemi në mes të fatave kohore kur fillon përgatitja e buxheteve dhe hartimi politikave për vitin 2025, që këto të dhëna që kanë nxjerrë Instituti i Statistikave, që konsiderohen të certifikuara, duhet të hidhen në letër, duhet të përdoren nga të gjithë institucionet për vitin e ardhshëm. Censusi 2023 u realizuaj gjithi elektronik, pra në përmjet tabletave që intervistuesit e përdoren duke shkuar në çdo shtëpi të vendit tonë për intervistimin. Sa ndimoj në gjykimin tuaj kjo qasja tërësisht elektronike dhe digitale, në tregues më të shumt, më të gjerë, më gjithë përfshirës, ndoshta edhe më cilësor të këtij censi? Shiko, projekti i censusit në fakt pa tre element shumë të rëndësishëm, siç ishin burimet njerëzore, ishin mjaft të shëndetshme, për mendimin tim të hedhësh në 3-7 mijë anketues për një popullatë si kjo e jona me rreth 2.4 milion, ishte një tregues shumë i mirë. Elementi tjetër ishte mjetet financiare diku 17-19 milion euro dhe kjo relativisht e shëndetshme dhe ajo që ju me drejt pyetni ishte përdorimi i teknologjisë. Ishte risi në censusin e 13 në historinë e kombit shqiptar. Në mënyrë të padiskutueshme përdorimi i teknologjisë shërben si risi për hedhjen e të dhënave, për punimin e të dhënave, për saksinë e të dhënave, për shpejtësinë e të dhëna. Ndaj theksoj dhe njëherë që të tre burime dhe veçanërisht teknologjia, spaku sot në këtë kohë është një trendi, është një tendencë mirë dhe duhet përqafuar dhe duhet mbështetur jo vetëm për këtë rast, por edhe në sektor të tjerë të jetës ose përditshme, se cili institucion tashmë duhet i orientoj veprimtarinë e saj drejt asaj që quhet i qeverisje. Ndërkohë, sa ndihmojnë, zotin Axhimali, treguesit analitik që edhe publikuan, si kurse ju e përmëndet me të drejt, por edhe tregues të tje që do të shikojmë, do shta edhe në nivel të qarkut, vendimarën publike, sidomos atë në nivel të ekonomisë në të rësit, pra të ministrive kryesore dhe vëndit, ministrisë financave, ministrisë e ekonomisë, lidhur me projekte të ndryshme, programe që mund të kena ta zhvillimore për zonat të ndryshme të vëndit. Pra, sa e arrin të kenë incizivitet këta tregues në mënyrë që kjo vendimarrje të jetë sa më reale dhe sa më afër nevojave të qytetarëve. Shiko, këto tregues janë mjaftueshëm për mua
për të orientuar çdo politikë. Janë mjaftueshëm për mua, pavarësisht se rezultati censusi përfundimtar do dali pas disa rezultatet paraprake. Këto që janë mjaftueshëm për të hedhur bazat e shëndetshme për të bërë një politikë të shëndetshme në tërë aspektet. Qofse marrim atë që është më rëndësishme dhe i referohemi reduktimit të popullsisë me 420.000 banor, atëherë politikë bërësit e kanë të mjaftueshëm këtë shifër për të analizuar pse na janë larguar. Kush janë problemet që i ka shkaktuar këto qytetarë, pse nuk janë akomoduar këto, çfarë nuk kemi bërë mirë si qeveri, nuk kemi çuar shërbimet publike, nuk i kemi përfaqësuar mirë, nuk ju kemi ofruar arsimin, shëndetësinë apo shkollën, cila grup moshë është larguar më shumë. Pra, në këtë drejtim, politikë bërja në të gjitha nivelet e ka të mjaftueshme për ta bërë këtë analizë. Një element tjetër që ndikon në ekonomi është fakti që si pas sensu, si dhe një e treta e banesave në Shqipëri është bosh, pra nuk ka njërës brënda. Qarë do thotë kjo për ekonomin, do thotë që nuk po prodhojnë asgjë këto banesa. Dhe këtu mundet të shikojnë politikë bërësit lokal, por jo vetëm mundësin se si mundet të kryojmë strategji apo politika apo instrumentat të ndryshme që qytetarët i bëjmë incentivuos, të mbështesim, të rikthehen, të shfrytëzojnë banesat e tyre. Një element tjetër me dhënat e censut tregon braktisjen e zonave rurale. Pse janë larguar qytetarët nga zonat rurale? Ne mund të nxjerrim shumë shkaqe dhe politika mund të nxjerrë dhe institucionet shumë shkaqe, por ajo që është më rëndësishme tashmë që kemi shifrat, na intereso për t'i dhënë zgjidhje këtyre problemeve bazuar në këto shifra. Çfarë ka munguar? Ka munguar sistemi i vaditjes dhe kullimit. Fermerët nuk janë aty ku duhet, nuk kanë akses këtyre shërbimeve. Atëherë kjo censu tregon që politika do të orientohet t'i përmirësoj këto shërbime. Nuk kemi shkolla në zona rurale, apo nuk po menaxhohet kapitali mirë, pyet kullotat. Atëherë apo turizmi lokal. Atëherë do të orientojmë, punojmë për shumë për infrastrukturën rurale me qëllim që atyre qytetarëve t'ju krijojmë kushte dhe lehtësira sa më optimale me qëllim që të jetojnë sa më afër pronave të tyre, kapitalit të tyre. Pyetja e fundit për intervistën sot, zotë Algjimali, treguesi i censusit 2023 dëshmoj që popullësia jonë sot ka një moshë mesatare të shtuar dukshëm në krahasim me 12 vite më përpara dhe pikërisht nga mosha 35 vjeç, mosha mesatare në 2023-in ka kaluar në 42 vjeç. A mund të shërbej ky tregues si një moment nxitje për qeverinë në të gjitha nivelet, jo vetëm ato qendrore, por edhe ato vendore për të parë mundësinë që të kemi shtim të familjeve që me shumë fëmijë, pra ato motivacionet e dura të tyre, por njëkohësisht edhe për të provuar fort të mbajmë në Shqipëri të rinjt, profesionistët tanë, por edhe për të provuar që ata që na janë larguar në base të mund të rikthejmë në vendin tonë. Pa diskutim që një ndër të dhënat e censut ishte përveç rrudjes, ishte edhe plakja e popullsisë dhe me këtë plakje të popullsisë ne renditemi një ndër 4 apo 5 vendet që ka me të shpejt këtë lloj plakje. Sigurisht nuk është lajmi mirë, është një dhimbje madhe koke, edhe këtu nuk them dhimbje madhe koke për politikën, për qeverinë, është një dhimbje madhe koke për shoqërinë, për ne të gjithë. Çfarë duhet të bëjnë, çfarë tregojnë këto shifra që janë baza më e mirë tashmë që qeveria dhe të gjithë institucionet dhe unë nuk duhet të ndaj qëndrore, lokale, opozite, majorancën, të gjithë spektri politik vendimarës duhet të bashkojnë vullnetet e tyre për t'i dhënë zgjidhje dhe gjenë strategji dhe instrumenta, cilat mund t'jenë disa nga këto instrumenta. Sigurisht familjet e reja, iniciativa për bonuse për fëmijët, familjet e reja që jetojnë kryesisht në zona rurale, sa atje kemi problemin më të madh, iniciativa apo disbursime për çështjet të sektorit apo të pronave të tyre, për mirëmbajtjen e tyre, për punimin e tokës bujqësore, për t'u kriju kushte dhe lehtësi për fëmijët, për shëndetësinë. Infrastruktura është shumë e rëndësishme, por përpos këtyre përfitimeve në fakt edhe nga ana ekonomike, ajo që ne si shoqëri duhet të ndryshojmë në fakt mënyrën se si i sillemi, se si i qasemi qytetarit
në shërbimeve. Ne duhet të ndërtojmë një sistem më të sigurt për qytetarët. Ne duhet të ndërtojmë një sistem që të vendosim mekanizmat zgjidhjes së problemeve qytetarët në nivele sa më pranë qytetarëve dhe jo të presim terminalet fundore aty ku shpresa e qytetarit është në pikën e fundit dhe vendimarrja për jetën e tij është shumë e vështirë. Pra ne duhet të krijojmë një mjedis social ekonomik të qëndrueshëm, duhet prodhojmë politika inovatore, duhet të jemi në sjelljen tonë më evropian. Vetëm kështu ne mundet të krijojmë një Shqipëri për cilët mund ta bëjmë më të qëndrueshme dhe për ne që jemi këtu, por mund ta bëjmë më atraktive dhe për ato që janë larguar dhe kërkojnë të rikthehen. Zotë Haximali, faleminderit që ishit me ne sot në Radio Ejeni në Realitet Ekonomik. Faleminderit juve. Të nderuar miq, ju faleminderit që na ndoqët dhe miropafshim takimet e ardhshme.